i madh i Bora Zemanit tashmë është rritja e djalit të saj dhe kërkesat të shumta që ai tashmë ka nga mami dhe nga jeta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pa dyshim që Arbori mbetet një djalë shumë i edukuar pasi Bora Zemani është munduar të jap atij më të mirën e mundshme. Por dita që vjen, fëmijët sa më shumë rriten, aq më shumë kërkesa kanë. Dhe pa dyshim, këto kërkesa bie ndesh edhe me dëshirat dhe mendimet që mamat e tyre kanë për fëmijët. Ky është rasti tipik i moderatores Bora Zemani ku poston një video të Arborit, duke u munduar të gjejë diçka të përshtatshme për të veshur, pasi ai tashmë nuk pëlqen më gjërat që mamaja e tij mundohet të zgjedhë për të.